Hoxha, a ka ndo një moment që ka shprehur pendesën e ti për eliminime që bërë? Vetëm një herë një jetë, unë kam ndeshur vetëm një herë një jetë, bëhet fjalë për diku në fund, në fillim viteve 80, ai ka pasur një njeri shumë të afërt, që ishte edhe më i pasur, që çuditërisht kishte një simpati për Hoxhën dhe i huante gjithmonë para, gjatë viteve të luftës, ai mori dy shtëpia me qira që i paguante për të strehuar Enver Hoxhën dhe paguante një pension mujor për familjen e Enver Hoxhës që tjetonte, se s'mund tjetonte më. Në shtëpinë e tij u njohën, pra në bazën që i kishte marrë me qira u njohën Enver Hoxha me menaxhimin e Hoxhën ose u lidhën. Ai quhej Syria Selfo, ishte një pasanik i madh i cili kishte një dyqan qelqurinash ose po e quhej kristalesh në pazarin e ri. Ishte njëri shumë i afërt Enver Hoxhës. Enver Hoxha në librin e tij kur i dheshën themelët e Shqipërisë rreth thotë që ai më donte shumë dhe shkriu një pjesë pasurisë tij për mua dhe familjen time. Thotë që një moment kur po çliroi, don kur e takova për herë fundit sapo kisha ardhur në pushtet, tha let me Neymarin të gjitha, vetëm ju të fitoni. Në fakt ai pati fat tragjik, në vitin 46 mos gaboj, u dënua me vdekje dhe u pushkatua. U pushkatuar për komplot, firmën për pushkatimin e tij e vuri Enver Hoxha. Ai thotë që unë firmosa mbasi Koçit Zodze më tregoi një letër që ai kishte dashur të bënte komplot kundër nesh. Në vitin 80-81, tani mund të gaboj me vitin, nëse duhet ta shoh libër, ndodhi një gjë e çuditshme, o Mbesa ose vajza ti më e vogël, po Mbesa më duket, i kërkoi një letër, i bëri një letër ku i kërkonte të drejtë studimi. Dhe ai mbi këtë letër, këtë e kam parë me sy të mi, shkruan që këtë njeri ne e kemi pushkatuar, po mbase e pushkatuam gabimisht. Kryu që e çojnë në shkollë. Nëse kjo quhet pendesë që jep tjetrit të drejtën studioj kur i ke vrarë gjyshin pas një faji, mbasi të ka ndihmuar, kjo është pendesa e vetme që i ka shprehur jetën e tij. Cila ka qenë pjesa pozitive e kësaj figure në total, ose më tani? Unë nuk mendoj që në total ka ndonjë gjë pozitive tek një figurë. Domethënë, është një figurë historike që ne nuk e shmangim dot, nuk gjykoj që ka pasur ndonjë element pozitiv. Nëse unë do shihja një element pozitiv, nëse gjithmonë, po edhe kjo në funksion të saj, është divorci që ai bëri nga Bashkimi Sovjetik në vitin 1960, megjithëse ky që di divorc me një vend i cili po tentonte të dënonte krimet e Stalinit dhe të shkonte drejt një hapje, sepse kjo në fakt ndikoi që Shqipëria, se një vend i vogël dhe shpeshherë shumë më pak po i quaj qendrestar se vendet e tjera, gati-gati e ndikimi Bashkimit Sovjetik po e kthente Shqipërinë me një nostalgji sovjetike, me një numër studentësh që vinin, flisnin rusisht dhe këndonin rusisht, po kthinte një klimë e cila ndikonte, për mua ndikonte negativisht, ne s'kishim asnjë lidhje me rusët, me sovjetikët dhe me rusët në përgjithësi. Këtë mund ta shoh, por në sensin e përgjithshëm nuk ka pas asgjë, nuk ka pas një rol. Se në fund ti bën një balans përgjithshëm të gjërave, unë nuk gjykoj që ka pasur një rol pozitiv. Si ndje Enver Hoxha në vitet e fundit të jetës së tij, kur shumë nga bashkëpunëtorët e tij të afërt nuk i kishte më pranë, në një farë mënyrë ishte i vetëm? Da, këtë nuk mund ta gjesh në dokumenta. Këtë mund ta gjesh vetëm në rrëfimet e njerëzve që kanë jetuar pranë tij pak a shumë. Kam përshtypjen që vitet e fundit e tij janë vite më shumë familjare. U mblodh në familjen e tij, sidomos pas eliminimit me Meçeut, nuk kishte më miq. Ju do ta dini që jeta e çdo njeriu, sidomos kur është i moshuar, lidhet me jetën e pak miqve me të cilët ka kaluar një pjesë të madhe të jetës, një shok pune, një shok fëminie, që ti arrin po me ka çfarë kujton, ka çfarë flet. Erdhi një moment që ai që ishte trashëgimtar i tij ishte 17 vjet më i vogël se sa ai, që ishte Ramiz Alia, Enver Hoxha të lindë në 1908, Ramiz Alia 1925, nuk kishte më çfarë bisedonte. Kri qenë pak më i distancuar se ai. Njerëzit e tjerë që erdhen, kur un Lenka Çuko e këta një radh, kishte kryesisht një brez ignorantësh që nuk kishin më as më çfarë bisedonin, as ishin si thua shërbëtor të përvuajtur dhe të nështruar ndaj tij. Është një jetë e izoluar, ka tentuar të lërë versionin. Këto kanë qenë vite kur ai ka shkruar ose ka diktuar, se e shkruanin tjerët, shumë kujtimet e tij, ka dashur të lërë një, ka shqetësuar shumë dhe ka pasur këtë ide që donte të lindte të ardhmes versionin e tij të historisë. Unë kam biseduar me ata që ishin libra shkruesit të Enver Hoxhës dhe thonin që disi, megjithëse ishte drejtues i vendit nga viti 81 deri në vitin 85, që nga 77 fillon, por sidomos nga viti 81 deri në 84 kur ai fliste, ai argjonte një orë për të takuar njerëzit e rëndësishëm politik që drejtonin vendin, që lidheshin me administrimin e përditshëm, që çdo udhëheqës politik është i detyruar të bëjë, dhe 4-5 orë me libra shkruesit e tij, që është një balancë është përpjestuar.
Pikërisht për këtë arsye, sepse donte me çdo kusht të lidhte versionin e tij të historisë, ndoshta kisha bindjen që kur ti lë një version të historisë, njerëzit mirë apo keq do të referohen një ditë, gjë që ndodhi edhe me ne, që detyruar të referohesh. Ka qenë shumë i shqetësuar për këtë gjë. Ktu dallon nga gjithë tiranët e diktatorëve të tjerë të botës, që nuk kanë çar kokë për historinë. Stalini s'kanë të kokë për historinë, Hitleri s'kanë të kokë për historinë. Mussolini nuk mund të them që kishte ndonjë gjë. Ky ishte i vetmi që kishte një psikozë. Vuan të gati nga psikoza që donë të lindë i version ti. Zotë Fevzeu, si kujtoni ditën e vdekës e nga Hoxhës? E mbaj më të shumë mirë, edhe për një rastësi e kam tënë, se kjo është më shumë gjë banale, po është e këndshme të tregosh. Unë kam pas, jam shumë i rregullt dhe i organizuar në ditën time, një nga problemet e vetme që kam pas në jetë, kur isha student dhe gimnazist, humbisja çelësat e shtëpisë. Nuk i gjeja dot, s'dija ku i lija. Dhe mbaj mend që ka qenë një ditë që isha në vitin e dytë gjimnazit, nuk po gjeja çelësat dhe nuk arrita dot në atë fizikulturën e famshme të mëngjesit që bëj, që ishte shumë e vështirë se po mos vijën fizikulturë nga njerëz të fusnin mësim dhe po tentoja tyja, por e gjeta shumë në kaos shkollën, nuk kishin bërë fizikulturë mëngjesi, hyra parën në sy, kur na futën klasë, një mësuese erdhi me shumë shpejtësi për të thënë mësuesit ton matematikës, që ka ndodhur një ngjarje e jashtëzakonshme, pastaj pash që po vinin nxënësit e vitit 34 që bënin zbor në shkollë, aty na lajmëruan që Enver Hoxha vdiq. Pastaj çdo gjë tjetër ishte kaotike, mbaj mend që na çuan për omazhe dhe nuk bëm dot omazhe tek Enver Hoxha sepse dy nga nxënësit na lanë 4 orë të prisnim sot në vinte rradha. Filluan të tallen me njëri tjetrin duke qelluar mas shpinë dhe nga inati filluan të zihen me grushta dhe kjo u mor si një gjë e tmerrshme. Dhe përjashtuan gjithë shkollën time nga omazhet. Pastaj çdo gjë ishte një moment, un kam qenë atkoj i ri, por më mend që ishte një moment shpresë sepse shumica e njerëzve besuan që Ramizalia do sillte një kurs pak më liberal drejtimin e Shqipërisë. Ishte një përzierje e shpresës asaj që po vinte. Ishte koha që un do bësha gati për drejt studime dhe nuk e dija nëse do mbilte as do mbilte, megjithëse isha një nga nxënësit në mënyrë absolute më të mirë që gjimnazi kishte në atko, dallohesha shumë nga të tjerët. Ishte ideja që mund mos dilte drejta studimit nga problemet që mund vinin këtë drejtim, po kishte një shpresë ndoshta Ramizalia do t'rregoj më liberal një gjë, po një miks still, domethënë nuk është se kam qenë kaq i vëmendshëm ndaj, dhe nuk mund kërkoni një 16 vjeçar që të jetë kaq i vëmendshëm politikisht. Si shumë të tjerë që me rastin e vdekjes ose ditën e vdekjes së Enver Hoxhës kanë qar, po ju personalisht a keni qarë ditë? Jo, fare nuk kam qar. Nuk kam as kam qar, kam qenë shumë i kënaqur, mbaj mend kam shkuar në shtëpi, prindrit ishin shumë të gëzuar. Lagja ime ku unë jam rritur dhe në atë kohë jetoja ishte një lagje shumë specifike. Ish punonjës të vjetër të administratës, kryesisht mbretit Zog, punonjës të administratës, jo funksionar të lartë, të cilët në asnjë ditë nuk i kishin dashur komunizmin, po kurrë nuk kishin qenë protagonist kundër tij. Pra ishin njerëz që kryesisht nuk patën as shkollim të lartë mas viteve të komunizmit, zanatçi kokë ulur në punën e tyre, por shumë stoik për të refuzuar komunizmin. Jo rastësisht ajo lagje që në votimet e para rrëzoi Ramizalin, që ishte president në votim, me votoi gati 68% kundër një kandidati, ndaj një kandidati të panjohur raport me të. Nuk e kanë dashur kur komunizmin, ishin autokton Tiranas ose Dibran të ardhur që në vitin 1913 dhe që mërin më të madhe me komunizmin nuk e kishin për arsye ideologjie, por për arsye pronësore. Ju kishin marrë dyqanet, tokat, pronat, pra nuk ishin njerëz që kishin një kundërshtim sepse komunizmi nuk të linte lirin, apo ishin ideologji kriminali, jo, kryesisht e kishin problem konkret, pronat, dyqanet, atë rehatin e tyre të vogël të jetës tyre e kishin prishur dhe këtë nuk e kishin falur kur komunizmit. Dhe komunizmi i kishin harruar, domethënë atë vetëm. Pjesa më e madhe atyre lotëve që u dordhën edhe ditë ishin sipas jush lotë të vërtetë të dhënje? Po mendoj që ka pasur edhe shumë lotë sinqert, sepse kishte shumë njerëz që donin Enver Hoxhën. Kë e dyta është një mos i paragjykoni askënd nga ata njerëz. Ka një psikozë nga njerë që kryojët, është njësoj si ju kur hynë një vaj dhe shini gjithë që të qajnë, që ullërin befas për lotë është një moment, hynë në atë atmosferën. Unë nuk mendoj që kjo është telpsore, shpesher e di kur e kam djerë këtë moment në 1994, rreth 9 vjetë mës vdekjes Enver Hoxhës, kur pash vdekjen e Kim Ir Senit në Korenë e Veriut, dhe kur gjithë bota po transmeton dhe pamjet e njerëzve që shkullin flokët, ullërinin, dhe merdi një gjithë për të qeshur, dhe befas atë moment e mblodha vetën, thash, ne do kemi qenë po kaq komik, kur imazhet e vdekjes Enver Hoxhës janë transmetuar në për botë, dhe në po kaq gastori me bërë për botën. Po në fundi kjo është një psikozë që ti nuk mund të bësh fajtor një popull pse hyn në këtë psikozë të përgjithshme. Them jam i bindur që ka
pasur lot sinqert, ka pasur lot të detyruar, ka pasur lot që u krijuan prej atmosferës. Vetëm një gjë është e sigurt dhe këtë mund t'ju them me garanci absolute. Mbas vitit 1985 unë gjykoj që shumica e shqiptarëve nuk e donin më Enver Hoxhën. Ndryshe nga fillimi i viteve 50 kur ata që e donin ishin më shumë se ata që e kontestonin. Gjë që u dëshmua shumë qartë 5 vjet më pas, domethënë 90-91-shin kur në mënyrë absolute dominante gati 70% e shqiptarëve ishin divorcuar komplet dhe ata që e mbronin ose që votonin ende për pak a shumë për trashëgimtarët e tij, po ashtu kishin kritika të forta ndaj tij. Enver Hoxha pati një proces të tmerrshëm, ai eliminoi ata që ishin kundërshtar ti politik, ata që ai quante klasat përmbysura dhe mpas filloi të eliminonte njerëz të afërt tij. Dhe ata njerëz me të cilët kishte eliminuar këto klasat përmbysura, kështu që në fund fare, siç ndodh me gjithë diktatorët, ata që janë të pakënaqur janë shumë më tepër se ata që janë të kënaqur. Shifën në rastin e Gaddafit, shifën në rastin e Mubarakut, shifën në rastin e diktatorëve që kanë qenë shumë më tolerantë se Enver Hoxha në vendet e tyre. E qartë, Zoti Fiziu, duhet theksuar se mes të tjerash, libri ju e kanë gjallur edhe reagime dhe ka pas disa qytete të cilet, në disa qytete, me saktë në të cilet është djegur si formë proteste nda libri tuaj, si jeni ndjerë ju? Jo, unë kam pritur më shumë reagime për hirë të zbërtetës. Të shkruash një libër që të hap debat për një njerëz që ka dominuar gjysmën e historisë së shqiptar dhe që është libri i parë pak a shumë në këto përmasa, unë prisja më shumë reagim, për të qenë sinqert. Reagimi ka qenë shumë më i vogël sa prisja, ka pasur shumë, me rreth 180 ca shkrime nëpër gazeta, unë i kam mbledhur një pjesë, i kam të arkivuar për të parë reagimin e njerëzve, ka pasur reagime të ndryshme. Nuk ka qenë ai reagim, unë prisja më shumë reagim. Për pak nostalgjik, çfarë çdo vend ka nostalgjikët ti, në çdo regjim, jo një regjim që ka dominuar 50 vjet, ka njerëz cilët besojnë si i thtar dhe padyshim që reagimi i tyre ka qenë tipik i tyre njerëzve të mësuar në mungesën e lirisë, që ka qenë intoleranca. Karakteristika tipike e një regjimi komunist është intoleranca, nuk e pranon dot tolerancën e tjetrit. Ju mund të mos jeni dakord me idetë mia. Ju jeni gati të debatoni për të mbindur që unë s'kam drejt ose unë jam i gati të debatoj për të mbindur ju që s'keni drejt. Ky është në fund fundit thelbi i demokracisë, që mendimet e gjithkujt pranohen dhe diskutohen. Pas ne do shohim se cili nga ne dy ka bindur më shumë për këtë publiku që është këtu. Kurse regjimet komuniste jo, kanë të kundërtën, ndalojnë, frenojnë, nuk e lejojnë një gjë që ata mendojnë që nuk është për të toleruar. Ky është problemi i tyre. Në fund fundit ata ishin 4-5 veta, 10 veta, shërbyen si një marketing për librin tim sepse shtuan shitjet e librit. Qen pak, por tregon që trashëgimia e regjimit komunist është shumë më e pakët se sa në shumë vende të tjera të botës ku nostalgjikët janë shumë më të tepërt, shumë të numër. Pyetje tjetër, pse zonja Nezmia Hoxha nuk është intervistuar asnjëherë nga ju? Qofta në emisionin Opium. Zonja Hoxha, nuk e kam thënë kur në njerë, unë kam bërë një tentativë për të intervistuar në vitin 1998. Ka qenë një tentativë, pra i kam quar fjalë, përgjigja e saj ka qenë që unë kam pasur një rol ose në rrëzimin e monumentit të Enver Hoxhës si studenti asaj kohe, dhe kjo ishte patolerushme para, e dyta një nga tëre ishte që në qofë se një ditë do bijem dakord për një intervistë, donte të diktonte pyetjet dhe vendin e intervistës. Unë kam thyer një përgjigje më njëshme, jo, nuk ka nevojë, nuk diktoj as vendin as pyetjet e saj, nuk kam pranuar kur. Unë mendoj që zonja Hoxha, në ato pak intervista që kanë dhënë, shumë pakta, nuk ka dhënë kur një përgjigje, ose ndoshta nuk ishte bërë kur pyetja thelbësore e raportit, pra sidomos me vrasjet. Po marr një çështje që është njerëzore dhe jo politike, megjithëse gjërat njerëzore nuk janë për të përdorur, sepse këtu po flasim për një popull të madh dhe jo për njerëz të afërt. Enver Hoxha eliminoi një pjesë të miqve të afërt, por mos harroni që Nezmia Hoxha eliminoi Nezmia Hoxha është rritur në një klasë me 5 shoqe, kanë qenë shoqe klase, të 5-ta u bën militante komuniste. Në fund të vitit, në vitin 81, ajo ishte e vetmja, shoqet e tjera i kishte vrarë ose burgosur gjitha. Më thënë, edhe kjo kishte të njëjtin stil, dhe e dyta është në gjykimin tim, shumë herë femra luan një rol, ka rol shumë dikus tek bashkëshorët i saj. Mund të ndikoj ndoshta për gjërat vogle dhe të mëdha, po një rol luan gjithmonë. Unë gjykoj, kjo është krejtësisht deklarata imja personale, që zonja Hoxha ka luajtur një rol shumë të fortë për të thelluar paranojen dhe sensin kriminal të Enver Hoxhës.
Në vitin 1943, ajo i shkruan një letër të titulluar Delikatia, që unë e citoj, bëhet fjalë për një letër që Enver Hoxha shpreh pakënaqësinë tek Nako Spiro dhe Gogo Nushi, që pse nuk vrisnin Anastas Plesarin. I tha vriteni, unë i thash vriteni, mos e sillni këtu. Ai nuk e dinte që Gogo Nushi ishte i afërm, kunat më duket, me Anastas Plesarin. Nuk e dinte që kishte marrë motrën atë. Diçka tafër, kishte një lidhje, këtë nuk e dinte. Dhe Nexhmi Hoxha i shkruan një letër tërë në cilin i thotë që shoku Enver thotë, unë ju them këtyre vriteni, këta s'më besoi, nuk e vrasin, mendojnë që unë po bëj gabim. Imagjinoni një femër 21 vjeçare që thotë, unë ju them vriteni dhe ata se vrasin. Pas publikimit të dokumentarit tuaj mbi Enver Hoxha në Kinema Millennium, zoti Ruli bëri një citim ose shtoj këtë koment: Enver Hoxha është figura më e komentuar, por jo figura më e zbuluar. Keni ndonjë koment mbi këtë? Patyshim. Është eksaktësisht ajo që thashëm fillim. Me para njëherë besoj që pa hulumtuar të plota arkivat, mund të ketë shumë gjëra të tjera që ne mund të shojmë. E dyta, duhet jemi shumë të ftohtë në raport me të. E treta, duhet ta distancojmë Enver Hoxhën nga betejëja e përditshme politike. Nuk ka të bëj as me mazhorancën, as me opozitën, është një pjesë e të shkuarës. Në fund fundit, raporti qëndrimi ndaj asaj të shkuare dominon ose dikton një farë mënyrë dhe atë që mund të quhet raportin që ne do të ndërtojmë me të ardhmen dhe me demokracinë. Absolutisht, kjo çdo tentativë për, domethënë, ajo që është bërë për Enver Hoxhën është fillimi i fillimit të zbardhjes një figure tillë, ka shumë më tepër që mund të bëhet në drejtim pa diskutim. Por duhet kemi parasysh që duhet kemi dhe hulumtime më të thelluara që bëhen nga historianët, duhet kemi dhe përshkrime më tepër që bëhen nga gazetarët, sepse ka një stil publicistik që shkon më shpesh dhe më shpejt tek lexuesi, por është vetëm fillimi dhe mund të ketë shumë punë për të. Okej, okay. Ne përfunduam së bashku bllokun e pyetjeve që kishim përgatitur për të bashkëbiseduar ball për ball në Rodita. Është momenti i fundit i komentet ose pyetjet nga auditori, patjetër. Zënë Drangu, për shëndetje, mesë kjarë në Shkodër. Që të jemi sincert, librin se kam lexu, po mendoj që a shumë i bukur. Unë kam pas kohë dhe fatin e mirë që kam lexu të gjitha veprat e Enver Hoxhës. Besoj që edhe ju aty jeni bazu që keni shkru këtë libër. Kam lexuar çdo libër me kujtime të tij, domethënë të 13 volumet të tij. Do ta lexoj se më intereson. Unë pyetja ime është shumë e thjeshtë. Nazistët të gjithë pa përjashtim i kanë dënuar në gjyqin e Nurembergut. Tash deshta di opinionin tuaj. A do ishte drejt që dhe Partinë e Punës, Enver Hoxhën dhe udhëhesit e tjerë, si ti ishte bon një gjyq, pra përqit në pa, për mu nuk ka pas as i vlerë, pa për i pjesë të popullit, si edhe sot e vlerësojnë, se për pjesë më të mollet popullit, të për qytetin e Shkodrës, aja është diktator dhe kry kriminel. Kurse për i pjesë tjetër të popullit, është dy herë hero i popullit dhe një herë hero i punës socialiste. Ta shqipytja ime është kretë thjeshtë. Ju që jeni gazetari ma popullor që ka vëndë jonë dhe ke kontakt me gjithë ullëheset e Shqipërisë dhe me kryeministrin, keni mundësi që t'ja drejtoni një pyetje të tillë, si a do ishte drejt pra që Enver Hoxha si bëhet i gjyq, pra që ka marrë gjithë pasonin e këtij komi të pronarëve, të tregtarëve i ka mbyt, dhe pasonin e gjithë burgosëve politikë që kanë punuar për 45 vite me radhë? Unë nuk e di se si nga ana procedurës juridike veprohet në raste të tilla. Gjyqin në Nurembergut e njoh mirë dhe bëhet fjalë për diçka tjetër. Është një gjyq shumë i debatuar dhe në pjesën më të madhe të vendeve demokratike, për shumë arsye, sepse përgjegjësia direkte e firmës e tjerë shpeshherë shkon tek personat cilët nuk kanë qenë përgjegjësit kryesorë, që do thotë një drejtues i lartë, po marrën Enver Hoxha apo dikë tjetër, nuk e ka firmosur vetë, por e firmos një ministër apo një zëvendës ministër, dhe ku shkon nga ana juridike dënimi bi atje. Por po ju sjell një procedurë e cila më ka impresionuar shumë, është e vitit 2007,
Traian Băsescu, presidenti rumun, me një distancë kohore, pra flas vitin 2007, ndërtoi një komitet prej 52 personash, disa prej historianëve, disa prej ekonomistëve, disa prej shkrimtarëve, intelektualëve më të rëndësishëm që kombi rumun një për kohën, dhe bën një vlerësim të plotë, më duket vjeçar. Tani mund mos jemi sakt për kohën të regjimit komunist në Rumani nga viti 1944 deri në vitin 1989. Përshkrimi i materialit që ata përgatitën për 480 faqesh është impresionues. Ai u përmbledh me një fjalim që Traian Băsescu mbajti në parlamentin e Rumanisë dhe që pas u votua si rezolutë e parlamentit rumun konsensuale, pra e përbashkët, që lidhej me ndikimin jo thjesht me emra, pra Dezhi, Çaushesku apo Skënderbeu, por me atë që kishte ndodhur në Rumani. Shkonte deri në gjëra të tilla që ishin ndëshkimi i regjimit komunist si e drejta e heqja e të drejtës popullit për të ushqyer. Pra racionimi që padëm dhe ne këtu konsiderohet një krim sepse ti i heq të drejtën për të ushqyer normal. Rusifikimi ose sovjetizimi i jetës kulturore rumune e deri tjera dhe në një rezolut e ndëshkuan publikisht gjithë atë regjim, pra jo juridikisht, po moralisht atë regjim për të ndarë. Ndoshta kjo nuk është bërë në Shqipëri dhe prandaj krijohet ky konfuzion që ca thonë mirë, nëse të gjitha palët do ta ndëshkonin me një rezolut plot këtë regjim, kjo mund vlente që brezat e ardhshëm të ishin të qartë që të paktën kjo shoqëri e re e ka bërë ndarjen publike zyrtare me të shkuarën e saj. Zoti Fevziu, përshëndetje. Cili është opinioni juaj mbi komentet që ka dhënë vetë familja e Hoxhës, ku për librin tuaj thuhet që është i bazuar në fjalë, komentime dhe mendime nga njerëz armisë të tij dhe janë lënë qëllimisht disa mendime dhe komente të njerëzve të tij të dashur që mund të shprehin diçka ndryshe nga ajo që keni thënë në libër. Madje më tej thuhet që libri juaj është thjesht libër mashtrues dhe për gjithë ato që nuk duan të mashtrohen, le mos ta blejnë dhe mos ta lexojnë. Edhe një pyetje e dytë, ju nëse nuk gabojmë keni thënë se ekzistojnë 3 ditar, diku mbi 300 faqe, 37.000 faqe. I posedoni jo këto ditarë dhe mund presim në një libër tjetër tuajin rreth profilit të Enver Hoxhës, diçka të re ndoshta që ende nuk është nga ana juaj. Tani libri është librari. Kushdo e blen, kushdo se blen, kushdo e lexon, kushdo se lexon. Kjo është shoqëri e lirë, nuk ka asnjë lloj problemi. E dyta, familja në përgjithësi unë nuk di në familje që të mos reagoj kur mendon që i preket njëri afër. Ktu ka një keq kuptim shumë të madh familjes. Unë nuk kam bërë libër për burrin e xhamisë. Ars për babain e Sokolit apo më fal të Ilirit apo të Pranverës, unë kam bërë një libër për Enver Hoxhën, drejtuesin e Shqipërisë për 41 vjet rresht, kryetarin e Partisë Komuniste Shqiptare dhe pas Partisë së Punës së Shqipërisë nga viti 41 deri në vitin 85. Pra duhet të ndajmë pak personin familjar nga familjarët e tij kanë shprehur mendimet për Enver Hoxhën në libër si ai Ilir Hoxhës do të babai im Enver Hoxha, në librin e xhmisë Hoxhës jeta ime me Enverin, bashkëshorti im Enver Hoxha. Ata kanë kujtimet e tyre familjare. Unë nuk kontestoj asnjë nga kujtimet familjare, as më interesojnë dhe as sy do të jam i sigurt që mund të ketë qenë një familjar i mirë, që mund të ketë mbuluar fëmijët para se të flinin darkë, që mund të ketë hedhur dorën e xhmisë në qafë. Nuk kontestoj asgjë, kjo është normale. Unë po flas për drejtuesin politik. Tek drejtuesi politik unë kam pasur një sfidë, e kam bërë 100 ditën e parë që libri ka dalë në publikim, kam thënë jam i gatshëm të ballafaqohem me çdo person që studius nostalgjik të regjimit komunist, edhe familjar të Enver Hoxhës, jo për gjëra familjare se këto nuk i di. Për çdo dokument që gjendet në libër. Domethënë, çdo dokument dhe një vetëm që mund të kontestohet, jam gati të dal publikisht dhe të them, ndoshta unë këtë dokument e kam gjetur gabim, apo e kam parë gabim, apo e kam lexuar gabim, apo e kam thënë gabim. Deri më sot, në DNA-n time nuk ka asnjë përgjigjeshtrim të vetëm për këtë libër. Vazhdoj të bëj apel në çdo dalje publike në televizion që të them, çdo njeri që ka një mendim që mund të më kontestojë në një nga dokumentet e tot. A ka njerëz që thonë ti e ke parë librin kështu, duhet ta kishe parë kështu. Kjo është çështje tjetër. A mund ta shihja unë librin ashtu? Kushdo që mendon që libri mund të shihesh, mund të bëj një libër tjetër në atë shikim. Se si e shoh një libër është aty. Çështja ime është këtu. Janë apo nuk janë të vërteta këto fakte?
janë apo si janë vërteta këto gjëra, janë apo si janë eliminuar të persona. Qose dikush del dhe më thot, dhe si shta zotria, unë nuk kam hyrë të bëj analizën pse i eliminoj, apo pse i bëri, nuk e bëj dot sepse nuk e gjej. Dhe nëse do tentoja ta bëja këtë, mund hyja në një terren të turbull, diku mund t'ia qelloja, diku mund gabohesha, diku mund kisha drejt, diku mund isha komplet gabim, mund t'ia fusja kot siç thuhet sot. Unë kam vetëm dokumenta. Asnjë dokument i vetëm i këtij libri nuk është kontestuar deri më sot. Familja Hoxha e ka librin dorë, faksimilet e dokumentave janë botuar në gazeta, faksimilet e dokumentave janë në dokumentar, deri më sot asnjë dëshmi vetë. Tani me që më the se po e zgjas ndoshta pak, po një minutë kam, kemi kohë edhe një. Po. Për shumë, katër kontestimet që thotë zonja Hoxha nuk janë kontestimet dokumentash, po janë kontestimet detajesh. Për shembull, katër reagime bëri jo zonja e madhe, zonja e vogël Hoxha. E para thot, ai thot që Enver Hoxha kishte ndërtoi një shtëpi të madhe, por në fakt e kishte të vogël. Thot jo, Enver Hoxha ka pasur shtëpi të madhe në Gjirokastër. Unë kam dokumentin aty të vendosur ku Enver Hoxha thot që shtëpia ime po bëhet shumë e madhe se çka qen, dhe populli i Gjirokastër se disa e kanë pasur një shtëpi, e do fillojnë të flasin njerëzit, prandaj thoni që po e bëjmë më të madhe se do e bëjmë muze. Dhe për të ekspozuar gjërat po e bëjmë më të madhe. Për tashi unë këtë letër e dyta konteston faktin që Enver Hoxha nuk ka vdekur në tokë, nuk ka rënë në tokë, po ka rënë krevat kur ra në koma. Kjo është e vërtetuar nga dy mjekët e tij. Unë në fillim isha referuar zonjës Hoxha që thotë ishte në krevat, por pastaj të dy mjekët e tij personal, pavarësisht njëri tjetrit se nuk flasin me njëri tjetrin, më thanë të njëjtën gjë, që e kanë gjetur në tokë. Por në fundit po të vdiste Enver Hoxha në Koltuk, aty në Karrige apo në një vend tjetër, se bënda as më të mirë as më të keq. Pra nuk janë këngësh ky thelbi i librit, konteston disa probleme prapë që lidhen me notat e tij, thotë ai nuk ka qenë nxënës i keq në liceu, nuk i futa notat se s'doja ta ndëshkoja për këtë gjë, por i kanë botuar në shtyp të pasnesmen, është i pakalueshëm në dy lënd, pra ka ngelur përvjesht në dy lënd, po prapë to nuk ndryshojnë asgjë, ai nuk mbaroi shkollë fare dhe u bë drejtues i Shqipërisë, nuk e konteston njerëj faktin që pavarësisht se i pa shkollu, pra pa diplomë, ai u bë drejtues i Shqipërisë, duket ka dhënë detaj tjetër që është i parancishëm. Kto nuk janë thelbi. Sa për referencat ndaj njerëzve që e duan, këtu është ky është keq kuptimi më i madh, vjen nga njerëz që nuk kanë lexuar librin. Unë nuk kam pse të referoj njerëz që janë dashamirë ndaj rrugës, u referoj Enver Hoxhën vet. Libri është kujtimet e Enver Hoxhës, pra çfarë ka thënë Enver Hoxha për veten e tij në kontestim ose në ballavaqim me njerëz që kanë jetuar të njëjtin vend, të njëjtin moment dhe që mendojnë ndryshe. Ju solla rastin e Qemal Stafës, kam të riprodhuar të plot. Çfarë thotë Enver Hoxha në kujtime? Çfarë thotë e fejuara Qemal Stafës që ka qenë në shtrat me të ditën kur e kanë vrarë? Çfarë thotë Enver Hoxha për themelimin e Partisë Komuniste dhe çfarë thotë kontestuesi i tij Koço Tashko? Tani, pse duhet marrun dikët tjetër kur marrë Enver Hoxhën vetë? Qose zonja Hoxha mendon që Enver Hoxha nuk ka shkruajtur mirë për veten e vet, ky është problem tjetër. Libri është Enver Hoxha, korpusi i tij kujtimeve i ballavaquar me disa kujtime të tjera. Sa për ditaret e fundit për ta mbyllur, janë vërtet rreth 7000 faqe që ndodhen në arkivin e shtetit, janë tre ditare, politiku, personali, edhe ai që quhet i politikës jashtme. Ai politikës jashtme pjesa kryesore madje është botuar nëpër libra, shënime për lindjen e mesme, shënime për Kinën, edhe një pjesë ka natyrisht edhe shënime të tjera. Tregohet një vëzhgues shumë i vëmendshëm politik, po ta shohësh sot mendesh një njerëz që merr vesh në politikë. Unë nuk i disponoj, ato janë në arkivin e shtetit, mund të shkoj kush do t'i marrë, unë kam ndërmend të merrem me ditaret e Verolës personalisht. S'kam asnjë lloj interesi edhe shumë komzë. Por natyrisht që studios të tjerë që e dinë kjo gjë mund të shkojnë të ndjekin. Zoti Loja. Ju falenderoj për ardhjen, zoti Peziu. Dhe nga leximi i librit që keni botu, shihet qartë se 50 vjet janë ecje e gabuar e shtetit tonë, me që kemi edhe i përket edhe 50% sepse kemi 100 vjetorin. Por pyetja ime për ju është, nëse do të merreni me figurë tjetër drejtuese të shtetit shqiptar, kush do të jetë pasaj? Unë nuk kam plan për momentin më u marrë me një figurë tjetër drejtuese të shtetit shqiptar, sepse nuk është specialiteti im shkrimi biografive. Kjo që një rastësi. Një figurë që më intrigonte, kam thënë që nëse do merresha me një figurë, pra nëse një ditë do vendosesh të merresh me një, në mënyrë absolute do isha Ahmet Zogu. Ahmet Zogu si figurë politike, si ministri i brendshëm, si president, si mbret i këtij vendi, me gjithë drejtësi është një figurë interesante, ka shumë aspekte pozitive, ka shumë aspekte negative, është një person tek i cili çuditërisht bashkëtojnë edhe njeriu tipik oriental, edhe një vizionar modern, pra është shumë kontradiktor, shumë interesant, po ta shohësh si një gazetar.
Ky mund të më intrigonte shumë për ta shkruajtur, nuk e dia do kem mundësi dhe kohë, sepse është një nuk është shumë e thjeshtë ti të gërmosh nëpër arkiva për ndërtuar një biografi të një personi. Jam në projekt për një libër që do doja ta nxjerrja këtë vjeshtë nëse do të funksionoj. Në gjykimin tim do jetë shumë interesant, por nuk mund të jetë një gjë e përmasave ndoshta të zhurmës dhe të bujës së Verozhës. Është një libër, një guid më shumë, rreth 300 faqe, e historisë shtetit shqiptar, nga takimi i parë Ismail Qemalit me kondin Bertolt, ministrin e jashtëm Perëndisë Austro-Hungareze dhe kondin Hiding në Budapest, në rrugën për të ardhur në Shqipëri për shpalluparësinë dhe që do mbyllet para shumë të zgjedhjeve e presidentit të ri të Shqipërisë, si pritet të jetë diku nga korriku i këtij viti, pra të jetë një histori 100 vjeçare e Shqipërisë, me pak dokumente, jo e mbushur me dokumenta, por një guid që do flasë dhe detaje interesante, një pjesë cilave njifen, një pjesë që nuk njifen, që do t'i vlejnë ndoshta çdo gjimnazisti, çdo studenti, çdo triu që nuk ka shumë nerva të lexoj 50-60 libra për historinë e Shqipërisë, do me ditë çka ndodh këto 100 vjet e lexon me një stil besoj të rrjedhshëm. A do e realizoj dot nuk e di sepse varet shumë nga angazhimi kohor. Okej. Okay. Liliani Drejt. Gjithsesi, me që më thot jo, ka pas dokumenta mjaft me lexu, ka pas faqe shumë. Unë doshe me dit personalisht, me lidhje me shqiptartë jashtë, a ka dokumentat mjaftushme, sa me ba një ose dy libra. Las për shqiptartë. Lutem fiksoj pak mikrofonin. Po, e kam pak. Edhe i herë. E pra, pra dokumenta që lidhen qëndrimi i Enver Hoxhës me Kosovën, me shqiptarët jashtë kufive, me çështjen çame, me ardhjen e refugjatëve, edhe ky qëndrim, unë mendoj se ju keni kriju një mendim personal. Jo, për hir të vërtetës, nuk kam parë shumë dokumenta në këtë drejtim, kam parë dokumentat që lidhen me masakrën e Tivarit, që më interesonin, që janë dëshmi dokumentare më shumë se sa letra, që janë dëshmi në gjyqin e Koçizodës, që janë bërë në atë kohë nga Kristo Temelko, dikush nga Abbas Kolecia, një nga drejtues të lartë komunistë kohës, janë dëshmitë që ka bërë vetë në gjyq Koçizodze dhe të tjerët që janë dokumenta arkivore, nuk kam konsultuar arkivin e politikës së jashtme se shumë voluminos, për hir të vërtetës. Është shumë, aty mund të ketë natyrisht gjëra shumë interesante. Unë kam hequr dhe i pjesë të dëshmive, kam pas dëshmi shumë interesante të Fadil Hoxhës e të tjerë, po nuk jam shumë i sigur sa të sinqert janë ata në dëshmit e tyre, se dëshmit janë dëshmi, dokumentat janë të kohës, kurse dëshmit vjen mas 40 vjetësh kur ti sheh dhe raportet, nuk e di me thënë i sinqert tani mos abuzoj, se mund të thosha që diku kam pa diçka, diku po nuk di që, për çështjen çame se dhe mos nuk di asgjë. Po je bojnë numri një dhe na... Ju kena me ju pyth. Jo, falemderit. Edhe ke ardhë. Jo, falemderit. Por gjithë se si falim nërës. Me siguri që ka. Për Kosovën me siguri që ka shumë. Në Leska unë këdi nga skedarët që ka dokumenta që lidhën dhe me si tu është financimin atyre levizive marxiste kosovare në Perëndim. Shumë për tyre kanë qenë direkt financuara nga shteti shqiptar, por gjëra konkrete nuk e di. Po hym në konsiderata, po mjafton vetëm një prej këtyre çështjeve që... Jo, ajo e masakrës Tivarit është e tmerrshme, është dëshmi e mirëfill, është, ne kemi futur dhe në dokumentar, bëhet fjalë për kosovarë të mobilizuar forcërisht nga ushtria jugoslave, të cilët kanë hyrë nga Kuksi për të dalë për në Malzi, në mos gaboj kanë kaluar edhe për Shkodër. Aty thuhet që një pjesë e madhe e këtyre kosovarëve iknin rrugës sepse po i vrisnin mas pa shkak dhe kërkuan mbrojtje për kokën e tyre tek Nedhot. Ne u instruktuam t'i dorëzonim dhe nga sa jemi informuar ata të gjithë i vranë në Jugosllavi. Asi duhet me sugjeru ma ne i pra me ba një institut, ashtu si pa dyshim. Një institut që ka pa dyshim, për studime, pa dyshim. Ka me pas punë shumë, falim nërë gjithë. Falim nërët ju. Pytje? Po. Më shëllim
Vini në Shkodër, një pyetje naive ndoshta dhe nga kurioziteti rinor doja të dija që në periudhën sipas gjykimit tuaj, në periudhën ku jetojmë sot, është si rezultati i tekës në Ever Hoxhës apo si rezultati i lëvizjes së të rive. Ajo që dua të them është nëse Ever Hoxha do të kishte jetuar edhe 100 vjet, të rritë Shqipërisë apo populli i Shqipërisë do të kishte marrë guximin tragonte kundër ti? Absolutisht Enver Hoxha, këtë kam bindje që nuk ka lidhje fare me Enver Hoxhën. Enver Hoxha nuk ishte një fenomen shqiptar, ashtu siç erdhi i suportuar nga zhvillimet në gjithë Evropën lindore dhe instalimin e regjimit komunist në lindje, në vendet e lindjes, ashtu do të binte bashkë me rrëzimin e komunizmit në gjithë vendet e tjera të Evropës lindore. Kjo nuk ka të bëjë fare me fuqinë e Enver Hoxha, mendoj mbi fuqi. Shqipëria në mënyrë absolute është një copë në këtë puzzle të madh dhe nuk ka qenë kurrë autonome. Një lloj fenomeni i çuditshëm është Kuba apo Korea Veriut që arritën të mbijetojnë, po ishin jashtë asaj strukturës solide komuniste që ishte një vazhdimësi territoriale, nuk varej nga Enver Hoxha. Po të më pyesësh mua personalisht, do kisha dashur të jetonte edhe një 5-6 vjet më shumë që ta pësonte, siç e pësuan shumë nga drejtuesit komunistë në Europën lindore. Ai vdiq përpara, do ta pësonte si Gaddafi me siguri. Ai vdiq përpara, por raportin me të shqiptarët e zgjidhën duke i tërhequr zvarr monumentin qendër Tiranës. Por nuk besoj që ai mund ta mbante dot regjimin, nuk kishte asnjë shpresë. Çak, kish do të rekomandoj Zonën Vela apo? Jo, asnjë. Okej. Zoti Fevziu, për pare se të mbyllim, një përshëndetje ose një fjallë të fundit, nuk e disi që... Falenderoj shumë që e mëftuat këtu dhe ndihem mjaft mirë në një qytet në cilin ndoshta ka qenë ndër qytetet dhe para, që nuk ka arritur kur të hyjë krejtësisht brenda saj psikozës, po e thuj sugestionit që regjimi komunist kishte krijuar, duke funksionuar si një lloj xhepi rezistence, qoftë me heshtje, qoftë në fundit me ato që besoj shumë të rinj sot nuk i kuptojnë dot, por që ne i themi edhe ajo që mund të quhet disidenca e humorit. Atyre barceletave të famshme që duke dalë shpeshherë nga Shkodra mbanin gjallë atë që mund të ishte një frym proteste më shumë se disidencë në gjithë Shqipërinë. Është një kontribut që ne nuk e kemi njohur shumë Shkodrës, është një kontribut që nuk është dokumentuar në emisione, nuk është dokumentuar në libra. Unë do të bëja thirrje ju të parëve që jeni këtë qytet, bëni më shumë për të ulimtuar atë që mund të quhet rezistenca përmes humorit, rezistenca përmes barceletave, rezistenca përmes fshikullimit që shpeshherë në vende të tjera mori përmasa dhe do të thënë shumë serioze, që në Shqipëri ishte ndoshta një nga rezistencat e vetme dhe shumë efikase. Faleminderit. Okay. Ju falenderojmë shumë, ju personalisht që pranuat tesën edhe që ishit me ne këtu edhe me këtë auditor të qetër. Falenderojmë shumë edhe pjesëmarrësit që u përgjigjën ftesës tonë dhe ishte kënaqësi gjithë bashku të bashkëbisedonim. Mirë të dashur, ju falenderojmë që na ndoqët, mirë të takofshim në puntatën e radhës. Bashkë, natën e mirë.